është vendim absurdi, do të themi. Pra, merret një vendim në këto kushte, pra, të një tregu informal, të një tregu me kapacitete shumë të ulta monitorimi, merret një vendim për të ulur standardin nga 12.5% në 9%. E para kjo rrezikon sigurinë ushqimore për konsumatorin vendas dhe së dyti cënon drejt për drejt prodhuesit vendas dhe përpunuesit vendas të bukës. Për më tepër ka dhe një dezinformim të publikut, duke thënë se vendimi i marrë është në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian. Kjo nuk është as pak e vërtet. Pra, ju thash edhe një herë, Bashkimi Evropian asnjëherë nuk merr vendime të cilat shkojnë dhe bien ndesh me sigurinë ushqimore dhe me prodhimin vendas. Vendosja e standardeve është kompetencë e çdo vendi të veçantë për ta bërë këtë, por ajo nuk mund të bëhet kështu pa pritmas, pa njoftuar, pa diskutuar me biznesin dhe prodhuesit, ka një afat, lihet një afat i hyrjes në fuqi të vendimit dhe pastaj edhe mund të rishikohen këto standarde. Por Shqipëria, thash edhe një herë, nuk ka kushte, tregu ushqimor në Shqipëri nuk ka ato kushte që mund bëhet ulje këtyre standardeve. Përkundrazi duhet perfeksionim, duhet rritje këtyre standardeve. Pra dhe për mua kjo është një vendim absurd, si do ta ketë efektin drejt për drejt tek prodhimi dhe tek përpunuesit. Po ju them edhe një gjë tjetër, vendimi tjetër, domethënë që e bën kaq të pamenduar mirë dhe kaq absurd të vendim të fundit. Para 2-3 javësh, Ministria e Bujqësisë mori vendimin për të respektuar standardin 12.5% dhe ju e patë atë problemi që doli me Kosovën. Pa pritmas, pas 2 javësh, merret një vendim i kundërt që e ul nga 12.5% në 9%. E gjitha kjo të lënë mendosh se kemi të bëjmë me interesat caktura biznesi dhe për qëllimet caktura, të cilat vetëm sigurisë ushqimore, prodhimit vendas dhe industrisë vendase nuk i shërbejnë.